Papa me vjen! Papa me vjen! Polit! Jupili pagat, vaga mili! Mani në kërit, sotre. Ajë të dhejë. Gazë me zërënë që të dojnë asë rëmëni. Da, stupi. Kërinja stupi, mi. Që gradari? X. Që jasë? Komandati për tuar. Да. Да, вот здесь. Доусут, а кто сут, доусут? Да, вот здесь. Ай, я. Чинись. Ну, мои есть, честно. Мои есть все. Спасибо.